Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Festat po afrojnë dhe unë sot për ju kam sjell një nga mënyrat që unë përdor për përgatitjen e baklavas për familjen time. Ky është një baklava që unë kam përgatitur me petë të rrollura një nga një. Në këtë video do t'ju tregoj mënyrën se si e përgatis brumin e baklavas dhe mënyrën se si e hapun petët. Në fillim do të përgatisim brumin. Për brumin un kam përdorur 2 të verdha veze edhe një vezë të plot. Gjithashtu kam shtuar edhe 5 lupë me vaj edhe një filçan me qumësht. Më pas kam shtuar miellin pak nga pak, si dhe një çerek luge me baking powder ose pluhur fryrës për ëmbëlsirat. Miellin e kam shtuar pak nga pak, derisa kam krijuar një brum të butë dhe që nuk ngjit në përduar. Në total kam përdorur 3 gota me miell. Gota është gota standarde 250 ml-she. Kush ka dëshirë, brumit mund t'i shtojë edhe më shumë vezë, por për mua 3 vezë janë mjaftueshëm. Pasi e zënë brumin, e mbuloj me qese kuzhine dhe e lëm të pushoj për 1-2 orë. Pasi brumi ka pushuar, në një tigan do të shkrim afërsisht 200 gram gjalp, i cili nuk duhet që të diqet, por vetëm sa të shkrij, dhe me anë të një luge, i largojmë shkumën që kryon sipër. Tani jemi gati të nisim baklavan. Brumin do të ndajmë në kulaçka të vogla si në video dhe do mbuloj me qese në mënyrë që të mos thahen. Me përmasa që unë kam përdorur, kam krijuar 30 kulaçka të vogla, nga të cilat 15 do i përdor për poshtë dhe 15 për lartë dhe në mes do të hedhim arrat. Pasi i kemi ndarë kulaçkat, do t'i marim 3 nga 3. Në fillim i luem me niseshte dhe i hapim në një diametër afërsisht sa pëllëmba e dorës. Pasi i kemi hapur, i luem sërish me niseshte dhe i vendosim 3 petët e vogla si për njëra tjetrës dhe në këtë mënyrë i hapim petët të treja një herësh. Kur kam hapur petë për herë të parë, qofshin këto petë baklavaja apo petë byreku, më është dhënë këshilla që çfarëdo pete, për t'u hapur sa më mirë, duhet që të shkojnë nga mesi i petës në drejtim të anëve të petës dhe aty i mëshohet më shumë petës që të hapen anët e saj. Më qartë e shikoni edhe në video. Në dallim nga baklavaja ku jemi mësuar që 3 kulaçka hapen në një petë vetme, në këtë rast 3 kulaçkat do t'i hapim të treja si petë të veçanta. Pra gjatë kohës që jemi duke hapur të 3 kulaçkat një herësh, sigurohemi që petët të kenë niseshte mjaftueshëm, në mënyrë që të mos ngjiten me njëra tjetrën. Pasi hapim petët deri në një madhësi të caktuar, i ndajmë nga njëra tjetra dhe do t'i hapim veç e veç, derisa të keni mundësi. Keni parasysh që kur përgatisni baklavan, dhoma duhet jetë ngrohtë në mënyrë që petët të hapen më kollaj. Kur peta është hapur mjaftueshëm, përgatisim tepsin ku do të pjekim baklavan.
të cilën e luem me gjalp dhe më pas shtrojmë petët. Çdo petë që shtrohet në tepsi përkatet me gjalp dhe më pas si përsaj i shtrojmë sërish petë tjetër. Nëse petët i hapni më shumë se sa madhësia e tepsis, si në rastin tim, atëherë mos u shqetësoni, por me anë të një thike të mpret, i presim anët që teprojnë dhe i shtrojmë në tepsi, pasi nuk ka asnjë problem. Kur kemi shtruar 15 petët e para në tepsi, spërkasim sërish me gjalp dhe shtrojmë arat. Un kam përdorur afërsisht 500 gram ara, të cilat i kam shtypur pak, si dhe 100 gram fistëk. Por që kjo është totalisht në dëshirën tuaj, ju mund ta mbushni me sa ara dëshironi, por unë e preferoj që t'jetë mbushur shumë. Sheshojmë mirë arat dhe më pas do shtrojmë sërish petët, derisa të mbërrim tek peta e fundit. Gjatë kësaj kohe, ndezim furrën në 180 gradë Celsius dhe e lëmë që të nxehet. Presim sërish anët e petëve dhe ato që presim, i fusim në pjesën e poshtme të baklavas, që të mos duke në pjesën e sipërme. Tani do ta presim. Unë e preferoj shumë prerjen e baklavas në formë katrore, pasi edhe kur konsumohet, thirat e baklavas ikin si kuti njëra pas tjetrës, por ju jeni të lirë ta prisni në format që dëshironi. Pasi e presim e luem sipër me gjalp dhe e fusim në furrë. Unë zakonisht çdo gjë e pjek pak më poshtë se sa mesi i furrës, dhe kështu kam vepruar edhe me baklavan, të cilën e kam pjekur për afërsisht 30 minuta në 180 gradë Celsius, ose sa të shikoni që petët kanë krijuar fryrjen mes tyre dhe andar kate-kate, dhe më pas e kam lënë edhe 20 minuta të tjera në 150 gradë Celsius, ose sa të shikoni që baklavaja ka marrë një ngjyrë të bukur për sipër. Dhe më pas baklavane kam hequr nga furra. Për shërbetin unë kam përdorur 3 gota sheqer dhe 3 gota ujë. Pasi sheqeri është tretur plotësisht, kam shtuar tek shërbeti edhe vanilje dhe lëng limoni, ose një majluke me limontos që të mos sheqeroset shërbeti. Pasi shërbeti është trashur me një trashësi mesatare, pra as shumë i trash dhe as shumë i holl, e heqim dhe e lëm të ftohet. Kini parasysh që sherbeti kuftohet të rashet edhe më shumë. Pas e kemi hequr edhe baklavan, e lëm disa minuta të ftohet dhe i hedhim sherbetin. Do të keni parasysh gjithashtu që nëse sherbetin e keni të nxehtë, baklavaja duhet që tjetë e ftohtë. Ose nëse keni baklavan e nxehtë, atër sherbeti duhet tjetë i ftohtë. Pra njëri nga të dy duhet tjetë i nxehtë dhe tjetëri i ftohtë. Më pas e lëm baklavan që të pijë sherbetin, edhe kur e ka pirë të gjithë sherbetin, është gati për ta servirur. Kjo është edhe receta që unë kisha përgatitur sot për ju të dashur miq. Shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer receta ime e baklavas. Nëse po, mos harroni që ta pëlqeni, komentoni, apo shpërndani me familjen dhe miqtë tuaj. Për më shumë receta, nëse keni dëshirë, mund të bëni subscribe kanalin tim. Gjithashtu ju mund të më gjeni edhe në Instagram me emrin Rajana Kitchen.
bashkë do të dëgjohemi sërish në video të tjera. Deri atëherë, Zoti ju beqatoft të gjithëve.